Përshëndetje për ty Arben dhe gjithë shikuesit të televizionit Kanal 10. Atëherë gjendemi këtu në Hajvali të komunës së Prishtinës, ku banorët tash e disa vite janë duke përballur me mos rregullimin e çështjes së kanalizimit, ku sipas tyre është duke këndërmuar erë vazhdimisht dhe gjatë rreshjeve të shiut, kjo pjesë këtu del nga shtrati i ujit dhe përmbys gjithçka, por rreth këtij problemi shumë vjeçar do të na flet vet banori Fadil Mustafa. I nderoj, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. A na tregoni se çka ka bëu komuna këtë rast? A keni bëu ankesa lidhur me këtë? Vallaj, ankesa kena bëu kogjë shumë kohë. Jo po vim si vet, jo po vina si vet, jo pinëris me si vet, çe pe shihni edhe vet. Çka vjen ujt pe gjikoltës, pe burgut, pe krye vali sa di vjen. Kur kora i fjeshti vet, na do të mi qitë, ose thos me zollë të dera hymës, së mësë më në hiujt mrena, dimnit e kena gjithë problem me ujë, dhere se kena problemin me erna, me gjarpënaj, me tona zezët, se vdo këto është një sen që për doket. E më shumë së për dhja që ka me folë. A keni bo vazhdimisht kërkesa në komunë, si ka qenë përgjigja tyre? Kemi bo ankesa në komunë, jë vinë si vjetë, ja kanë morë të nderin, si vjetë para 5 mujve, erdhën e këshërën dhe e këna marë të ndirën, i pronën do gypa, i tërheqën gypat, edhe sen që të nuk kanë ponu, asë nuk kanë bon. Po në si për gjithë kohën e zdoqësit, ju kishë në lutë, bili vesh një bager me konë me mujtë më nej pru, më nej pastruhe, se për si vjetë më të ashko e dimnit së më ponu, atë mo, a mo me mujtë më nej pastruhe që të konë mirë. A zakonisht, na privatisht e këna pastruhe. Po ta është i vlo mirë, gjinë edhe e në luë, edhe në kanë lëmë, së përdujnë me një mund për këtë punë. A keni pas probleme vazhdimisht, pasi që the gjatë të reshëve atë shiut, uj ka hyrë brenda, jo ka dëmtu diçka në shtëpi? Ma ka dëmtu një masinë të lëmjës, ka dëmtu, po ju është shumë, po një masinë të lëmjës ma ka dëmtu, po nuk është problem për to. Jenë kohën e kanë kryrë, këmë bodhe në tjera kanalizime, në tjera kamera, këmë full. Janor dhe kanë kryrë, po s'ka kur gjo këto hes. Nuk e di lo mirë, qka është problemi, nuk po mujë në miron fjetë në hes. Nëse ke ndo një pyetje për banorin Arben? Që sa është kjo gjendje ndëruar? Që sa ku është kjo gjendje? Dhe nëse 25 vite janë ardhë, e së konë me fillë kanalizimi. Po që ta është edhe më bushë shpija, në dertim, që ta është është shumë problem këto. Se kur jemi ollë, që tu mas po këti këtë 3 metra u konë që këj fejlë. O ta është i vlo mirë bërë shi, jenë orë shpi, ja u mu shumë iqë, ta është i më byllë krejtë kë. Mirë, ndërum, si quhet kjo procka? A ka ndaj emër si kjo duhet tjetë procka, po? Po procka. Cila është Prishterka, apo? Pasha zëtë, para më nuk di vlo. Prishterka kam përshqipi që të tjetë. Nga vjen kjo? Nga pej ku vjen? Nga kalon? Kalon ka mes e valisa, apo? Kjo vjen pej... Po, pej krye e valisë kjo vjen, pej krye e valisë kanalizimi zdo vjen. Pej gjekotës kanalizimi veç do, pej burgit qenë qdo. Okej. Okay. Si quëtë saksisht kjo lagja këtu? Ja, kemi bo në kejsa. Lodja, si qëtë? Asha zëtën lo, lodjës, për me emën nuk dimë të ka dhuve që tu kujemi në thirët Selim Kraja. Selim Kraja, ok. E, kam në adresimin e djeshëm, në tek fotët e videot e djeshëm, regjia. Arta, duhet të gjemë saksisht emnin e lodjës, dhe pas taj të atrasim drejtorin. Me lini pak me pami, mi që përflasim për në një zonë në krye qytetë, Hajvalia është pjesë e krye qytetit, edhe kjo zona këtu është pjesë e krye qytetit. Me jetu kështu për skaj urave të zeza është wow. Thirja, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi.